Punën po e bën shumë mirë, e ka bën edhe gjatë koronës shumë mirë. Të shtetë deri diku kam. Kam besim të efektive, po edhe po jetë më krerë të policisë së shtetit. Thyrë kemi. Kam shumë. Kas kush as ke qeveria, as ke policia. Po, kam. Ke policia po. Kemi. Kam policia para shumë. Mua s'u kanë në një hallë që ta besoj. Policia shtetit është njësh. Policia shtetit punon aq mirë s'ka ku të vëjmë me. Tu gjëra. Krime ka, po po i kap dhe po i shon në vendin e caktuar. Gjithë botën ka krime. A dëgjuat në Amerikë? Deri diku. Ka, da, vazhdo. Gjithë vrasje, gjithë gjëra që po ndodhin dhe nuk zbulohen. Bon 4-5 krime në ditë. Atë jo. Kur? Ka SHKB, ka rregulla, ka gjitha që kollon. Jemi shumë të kënaqur me policinë e shtetit. Zoti Edi Rama, ai e kontrollon gjithë politikat e shtetit. Qeveria po kontrollon, ose kontrolloj ata policinë e shtetit. Shteti do ta kontrolloj, po policia është e pavarur. Dhunojnë njerëz kur i marrin brenda. I dhunojnë. Nëpër protesta fare mirë. Kemi pas një rast, kemi pas për shkak të nëpër protesta janë diçka të punë tjetër apo? Nuk kanë pasur probleme fare. Po ku ke policit i më të? Ti shiko, ata sa janë polic, bëjnë maskaradë. Kur zhvishin i vrasin, kanë babën polic si gjentrima. Kur zhvishet baba pas e ha, dhe i biri dhe i jati. Ha, që mbetet mirë.